së bashku dhe ky është momenti i lojës tuaj të preferuar. Ja ku jemi edhe sot me 8 identitete, por përpara se t'ja u prezantoj, më lejoni t'ju njoh me konkurrentin, i cili quhet Skerdi Lajt Kusi. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Skerdi është 31 vjeç, është diplomuar për financë kontabilitet, aktualisht është oficer i policisë gjyqësore në Elbasan dhe është i martuar në pritjet e një vajze të vogël që do të na vinë në jetë, një princeshe. Faleminderit. Kur do të na vinë në jetë? Është shkurt, nga mesi i shkurtit diçka tillë. Nga mesi i shkurtit, po, që ka afër. Po, shumë afër. Mezi e presim na lajmëro atë kur të ndodhi. Okej. Okay. Shpresojmë që të marrë shumë paraqë, të bësh një dhuratë. Po, ai është qëllimi. Ai është qëllimi. Atëherë ne t'ja mbrim këtë qëllimi dhe kemi 8 identitete. Më lejoni t'ja u prezantoj. Sot kemi një vinçer ose një vinçere, dikush tjetër merret me enigmatik. Kemi një agent apo agjente imobiliare, dikush ka një furrë buke. Dikush është administrator apo administratore në një market, një tjetër punon në postën shqiptare, dikush realizon skica me laps, dhe dikush shet ëmbëlsira online. Dhe unë ftoj më një herë të panjorit të kthehen këtej nga ne, që t'i shohim dhe konkurrentin. Filove t'i jetosh të gjithë një nga një. Por me styrën e kemi edhe një të njohur, një të panjohur të njohur. Pa, e dalon, kush është? Po, Martini. Martini. Martin Pano, yll i ri muzikës shqiptare. Aaaa! Shumë faleminderit. Desa të shpreh urimet e mia për kupën që morët në Kënga Magjike. Shumë këngë e bukur. Okej. Atë Martini në pasaportën e tij ka para, ashtu siç kanë dhe të gjithë të panjorit e tjerë, por nuk janë për ta, janë për ty. Dhe ata fshejnë 200, 300, 500, 700, 800, 1000, 2500 dhe 4000 euro. Mirë. Dhe në fund fare, me parat e grumbulluara, do të doja shumë që ti të gjej të afërmin misterioz, që në këtë rast është përshëndetje. Po të shikom. Çfarë është, si do duket? Po djalë. Djalë i ri, besoj. Djalë i ri. Që do të jetë, nëse është djalë, është... Në parë grup moshat, besoj do të jetë vllai i dikujt nga... Vllai i dikujt. Do të shohim në fund, do të shohim në fund. Si do qofë, më lejo të kujtoj e regullat e lojës tonë. Ke tre ndima me nga tre të dhënat, ku njëra për i tyre lidhet me identitetin e të panjorëve ta. Ke dhe dy takime nga afër që mund të shërbejnë për në një nga identitetet. Për shumë, takime nga afër, për qëfar do të shërbejnë për duke par identitetet? Të fura bukës. Pse, qëfar ka fura bukës? Të këduar. Po. Bukur. Tjetër? E, skisat me lapsë. Edhe ajo ti dëmton pak. Po dhe këmbëlsirat, ndosh, apo jo? Duar të ëmbla, bëj shaka. Vinqeri. Vinqeri. Mirë. Jemi gati të fillojmë? Gati. Dhe unë me si po presë, ftojmë të panjohurën e parë. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Quhem Liliana Xhafa, jam 61 vjeç, vi nga Tirana. Liliana, 61 vjeç nga Tirana. Hajde tani, gjejmë identitetin e Lilianës. Atëherë, Liliana, në gjykimin tim, parë, pa? Më duket, sigur, do më dhënë është brënda moshë njerë dhe është në punë, në postë të shqiptare, gjykimi parë. Mendon që punon në postë të shqiptare? Po. Tjetër? Tek komercia online nuk është, sepse kjo rubrikë sigur i takon pak më shumë brezit të ri, si me këto shitet online. Agjente imobiliare nuk e shoh. Vinçer jo, furrë buke jo. Punon postë shqiptare. Punon postë shqiptare? Jo. Ja. Po. Merret me enigmatike, di çfarë është enigmatike? Po, pjesa e fjalkryqeve këto besoj. Eksakt, eksakt. Edhe kemi edhe fjalkryqe këtu. Po pas kemi dhe petulla këtu, pas kemi dhe ëmbëlsira, pas kemi dhe një
çantë postës shqiptare dhe piktura që janë skicat të bëra me laps. Skicat janë të konkurentit, a? Po. Mund të shikosh. Një ide. Po patjetër. E ja afro, hidhi një sy. Ja. Si të duket? Artisti shpreh veten sigurisht. Ato që bën. Paska bërë një portret femre, paska qar. Ja, nuk është zonja. Nuk është zonja. Ja. Mos shek këtyre bëlsirave online. Jam gati. Mi je gati? Po. Për çfarë je? Mund të kishe pritur edhe pak sa të mbaroja këtë biskot. Patjetër. Po s'ka gjë. Jo, nuk jam gati. Ti thua punon në postën shqiptare? Di, më shumë jam tek ajo punon në postën shqiptare. E vetme që mund të më turbulloj është realizimi skica, po besoj postën shqiptare. E konfirmon? Po. Ta shajnë. E konfirmon. Mm. 2500 euro! Liliana, e filloj me 2500 euro. Jeni ju ajo që punoni në postën shqiptare? Më vjen keq po. Nuk është Liliana. Liliana, mund të kthesh në vendin tënd dhe ftojmë të panjohurin me numrin 2. Mirë se vjen. Ju lutem prezantoni. Jam Ilir Koxha, jam 22 vjeç, vim nga Durrësi. Ilir 22 vjeç, vim nga Durrësi. Mosha ideale për të marrë me punë inovative dhe diku. Aha. Për shembull? Të agjenti imobiliar. Është një variant. Me qenë që janë hapur shumë Shqipëri këto. Agjencitë imobiliare kanë shtuar dhe stafin e punës shumë. Ha. Moshën e ka perfekte. Enigmatik. Prirem ti besoj që t'il puna, o t'il profesion, apo t'il hobi mund të merren dikush me një moshë më të madhe. Aha. Mund të shfrytëzoj një nga ndihmat? Patjetër. E do takimin nga afër apo me tre të dhënat? Të dhënat. Me tre të dhënat. Urdhëroj Ilir. Unë e di që klienti jon mbret, për mua është mbret dhe mbretëresh. Po, tjetër? Jam tifoz i Real Madridit. Hmm. Rok Barcelona, po fal, Rok Real Madrid, po. Më pëlqen të udhtoj. Bukur. Unë e di që klienti është mbret, por për mua është mbret dhe mbretëresh. Patjetër. Atëherë ka dhe burra dhe gra që kërkojnë pasuri të palushme. Unë jam tek agjenti imobiliar. E konfirmon? Po, e konfirmon. Atëherë. Këtu kemi 300 euro. Dhe pa pritura, por është zero. Në qoftë se ti e ke gjetur, ai do të japi 300 euro, të cilat ti fut në xhep për momentin. Atëre, Ilir, për 300 euro, jeni ju agjenti imobiliar? Po, unë jam. Të shkosh, faleminderit, do të qemi më vonë dhe ftojmë të panjohurin me numrin 3. Mirë se vini. Ju lutem prezentoni. Quhem Sadri Osmani, sot i mbush 62 vjet nga Tetova. Jo, nga Tetova sot mbush 62 vjet. Edhe 100, edhe 100. Edhe 100. Ops. Ose vritë të bëndje. Të bëftë mirë. Të bëftë mirë.
Sadriu sot mbush 62 vjeç. Edhe 100. Ka ishte zotëria nga Tetova. Nga Tetova. E, loja jon i ka kaluar kufit e Shqipërisë. Po, shumë mirë. Por jemi brenda kufive të shqiptarisë. Flasim për kufit zyrtar, se ato shpirtëror nuk na ndajnë dot. Atëre, për Sadriun, çfarë mendon? Jam i tis. Merret me enigmatik dhe furës bukës. Pak i vështirë. Pse? Ty ndima kam për takim? Po, nga afër. Po, do të takoj nga afër. Pa tjetër, të takosh që të shkeme atë punë. Ti shkojmë duart sa drivët. Si e? Me e për në film. Qo pak? Mirë, që ti shka që të dame të sërë. Në regu. Këthejmë i prapë se, besoj se... Je i qapë, dhe? Atëhe! Qëfar konstatove nga duart e Sadriot? Konstatova që është një zotri punëtor. Po. Dhe puna i reflektohet pak të duart, të ndrejta. Tani, në qëse unë nga bom, unë gjykoj që është një vinqer. Ti e konfirma? Po, e konfirmoj. Atëhere, kujtojmë që ke 300 euro, do t'i shtojmë do është edhe 500. Sadri, për 800 euro, jeni ju vinqeri. Për fatë të ke kjo. Dhe ty isha besim. Këthet në vëndin e ti, Sadriu, me 62 vitet e ti dhe vjen i panjori me numri 4. Mirë se vini. Ja një pasaport me lek. Dhe ju lutem prezenton. Quam Petrit Bracia, vi nga Berati. 66 vjeç. 66 vjeç. Petriti vjen nga Berati. O, Berat që pat e fat, që një tort nuk na e sonde, po. Nga kemi më bëllësiro. E ti e ti, po ka një tort Berati që më vëtë në qenësh. Atëhere. Profili... I panjori me numërin 4. Profili zotëris i përconë. Po dhe shumë njëzë atyre, kështë që kam nevoj për në timën me të dëna. Me tre të dëna? Po. Petri, tre të dëna të tua. Uli e ngritje, uli ngrit të animë mësëm. Rrisë në shpi, lepuj, të butë. A, rritë lepuj të butë? Po, po. Shdo më njëzë pi kafen, duke lezor gazetën. Pra, e dëna ajo që... me sa duket lidhet me identitetin e ti, është ullje ngritje, u mësuam tashmë. E vinqeris? Po pse? Po kush mund tjetë qatë ullje ngritje biznesis? Sigurisht. Jemi mësuar tashmë. Ka patur kriza, ekonomike. Mund tjetë dhe fura bukës, që të se referohet ullje ngritje biznesis. Një variant. Sator, jo. Pse jo? Unë gjikinit tim të administrator mund të ishe një moshtë pak mëri. Base mund tjetë administrator dhe prej përvojës. Po, në shtanë. E bënd këtë një administrator... Edhe mba logaritë dhe thotë, jemi mësuar tani me ullje ngritë, këmë në mësuam tashme, por a i administron këtë biznes. Një variant. Mund tjetë vinqeri, ullje ngritë është mësuar. A mund tjetë me një furbuke, ullje ngritja, ullje ngritja. Qjeri dhe fura bukës, o. Mos është Martini Vinqjeri? Po, basë. Kjo është një lojë dhe adrenalina e pëndë bukër. Sigurisht. Unë e konfirmoj Vinqjeri. Vinqjeri? E konfirmoj Vinqjerin dhe këtu janë... 4.000 euro!
për 4300 euro. Petrit, jeni ulje, ngritje, ulje, jem suar me Vincin. Jen keq, nuk jam ai. Pamundur. E pamundur, po s'është Vincieri. Jo, s'është, zë bëjmë sa Vincieri. E qartë, edhe mund ta bëjmë Vincieri, por nuk është. Kthehet Petrit në vendin e tij dhe vjen e banjora me numrin 5. Mirë se vini. Ju lutem prezentoni. Jam Altina Gjesi, mosha 60 vjeç, vi nga Tirana. 60 vjeç, Altina nga Tirana. Të jetë Vinçere? Se ky Vinçi... Ky Vinçi na mori. Po na ngretë të dyve, po na mere, po na hedha tjes. Po, e. Po punon në postën shqiptare. Punon në postën shqiptare? Po. E konfirmon? Po. E konfirmon! 800 euro! Atëherë, Athina, për 1100 euro, punoni ju në postën shqiptare, po apo jo? Po. Punon në postën shqiptare, 1100 euro, shohin foto në Athinas. Ja, kurse Athinaja, faleminderit, Athina, 1100 euro për ty dhe vjen, i panjori njërë Martin Pano. Hajde Martin, prezentonë. Përshëndetje, unë quhem Martin Pano, jam 20 vjeç dhe vim nga Tirana. Cili është identiteti Martin? Vincere. Jo, nuk është Vincere. Merret me enigmatik. Martini është perfekt profesion që po kushton tani, gjykimin tim. Aha. Edhe besoj është duke vazhduar studimet e larta dhe detyrimisht një nga këto alternativa mund t'i përshtatet si hobi Martinit. Intuita e oficerit të policisë, ku të çon? Nuk e di, çalova pak me numrin e paraqes. Të më thënë deri këtu besoj se jam i sakt pjesa e studimeve dhe e profesionit si këngëtar. Po. Dhe një alternativë mund të jetë hobi, kështu që o merret me enigmatik ose realizon skica me laps, po besoj se realizon skica me laps. Është djalë që reflekton në artin edhe në stilin e të veshurit edhe këtë mendim kam. Do të thonë, ajo ngjelet. Çfarë thon telespektatorët për Martinin? Mendon që po ta shohim çik të gocën. Se nga ndonjëherë thonë që ti je val shoqja Martinit kjo. Shoqja jote? Shumë simpatike, si të gjithë kushtë do tjetë, shumë simpatike. Por, me sa duket, se për këtë digjet kjo nuk e di. Sa kjo është pjesë i më në detaj, a të avall digjet për Martini? Nuk fletë Martini. Një, se dhe në qëpëse ka këtë hobi, e si gjërë që ta ushtrojnë. Jo pëlqen, e? Atëherë, thua tjetë e Martinit? Se di. Atëherë? Unë mendoj dhe gjykoj realizon skica me laps. Do të konfirmosh? Po. Po.
700 euro dhe papritura 1800 euro. E du të mbaj pak, se do t'i marrë këto të dyja pak. Do t'i shkoj tek Martin të pyres. Martin, di do në tregosh emrin të mi. Ka që bukur është se këtu? Nuk no, është është ma e bukur. Është ma e bukur akum. Është ma e bukur se sa kjo këtu. Po po. Atere, Martini do na thot emrin dhe unë e di fillon me P, emri saj. Dhe quhet publicitete. Jemi rikthyer tek të panjohurit, jemi me 1800 euro, Martin Pano. Me zonjën. Me zonjën e ti, mbaj afër zemrës, edhe këtë, edhe këtë. Këto janë të tuat, 1800 euro, por duhet të bëjmë adetin që të pyesim. Atere, për 1800 euro, i ke bërë ti këtë skica, është kjo e dashura fatlumja, mamaja e fëmijëve të tu, nusja që ne do festojmë, që do djegim shamin tënde të beqarit, po, po jo! Vjen shumë keq, nuk jam unë. Skaj. Shumë faleminderit për urimet. Nuk është e jotja kjo? Nuk është e imja, por. Çfarë thon? Po si më vajti në zero ai? Po dhe mund të kishe thënë është e imja. S'është e jotja. Është e imja. Shko në vendin e ti, Martini. A, skerti, skerti. A? E përshëndetim. Përshëndetim për atë. Vjen e panjohura me numrin 7. Bam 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 bam. Mirë se vjen. Mirë se u gjej. Ju lutem prezentoni. Unë quhem Angela Lilo, jam 25 vjeç, vim nga Tirana. Angela. 25 vjeç nga Tirana. Ke 1200 euro që t'kanë mbetur? Po. Ka më të papritur? Jo, nuk ka më të papritur. Po. Ke ndim? Po. Kam një ndim me tre dhëna dhe... A tjetër? Shfrytëzoj ndimin me tre dhëna. Atëherë shfrytëzojmë ndimin me tre dhëna. Angela, të lutem. Nga pasion, bëj biznes. Autori preferuar Paulo Coelho. Dhe kam pasion modën. Ka pasion modën. Lexon Coelho. Dhe dikur e kisha pasion, tani e bëj biznes. Pra, shet ëmbëlsira online. Mendon? Po, po. Konfirmoj. Një mijë euro. Angela, për 1000 euro, t'ja japë të ëmbëlsirat skerdit. O, dhe daj një ëmbëlsirë, se do që t'jese. Pak në mos dalë pa gjithë, takë. Po, se nuk e ke online, e ke kështë direkt, po të shojmë nëse këto do në vinë online apo jo. A, Angela, po apo jo? Po, në shesë o mërësira. Shojmë foto në Angelës. Mja kush Angela. Dhe vjene pa njora me numërin 8. Mirë se vjenë. Përshëndetje. Ja ku janë 200 euro, që dijen tashmë, ju lutem prezentoni. Përshëndetje, i quhem Estela Banaj, jam 22 vjeç dhe vim nga Tirana. Estela.
Teta. Ky vin që na e hëngri shpirtin. Po po, ja rrova fare të vinçën us. Nuk e di. Vërtet? Atëherë, vajza 22 vjeç, mund të ketë mbaruar studimet e para. Klarta, mund ta bëj shumë mirë rolin administratorës në market. Qose ka studiuar para të fush. Skica me lafs. Unë po e shfrytëzoj edhe ndihmën e fundit me që e kemi. Ta kemi nga afër, po pa tjetër. Mos haro që je martuar. Po po, e mendova aty po thash nuk ta po. Doar elegante janë. Po elegante po. Ëh? Një artiste e vërtetë, Stella. Dhe ju, efton, faleminderit. Po, po mund të kthehemi. Se harrove të ktheshe. Po, po. Çfarë ndjesie të dha ajo prekje? Flasim për identitetin. Po. Atëherë, te vajza vore sa mbeti lapsi, pasi janë të vjetra dhe atë më dha direkt atë profilin e një vajze që mund të skicoj me laps. Aha. Mund të ketë jo, ta shoh pak sepse mund të ketë bërë dhe një autoportret. Po, autoportret. Do t'ja frem të ndihmoj. Okej. Si thua? E se la mbylli pak sytë të lutem? Ha? Jo, jo. Po, po. Po, po, apo jo, jo? Unë them skicon, bën skica me laps. Bën skica me laps? E konfirmon apo jo? E konfirmoj pa tjetër. Atëri ja ku jemi, me Stelën. E dashur e Stela, për 1200 euro. Kjo skizë dhe të tjera të janë të tua të po, apo jo? Po, të mija të janë. 1200 euro! Faleminderit, faleminderit. Mund të shkosh në vendin tënd të kthesh sepse unë do dëshiroja që të ftoja më një herë të gjithë të panjori të vinë këtu. Tani bëjmë një rezume. Vinci. Numri një. Numri një, Liliana. Vinciere ti? Po. Po. E shohim foton e Lilianës. Ja ku është Liliana Vinciere. Ha? Dhe këtë pasur, dhe këtë pasur pasion që e vogës. Liliana, shne me Vincin ti? Barova Politeknikumin për mekanike. Aha. Dhe më caktuar një Josif Pashko. Po. Dhe bëra kursin për Vinciere dhe punova aty. Të rëmbeshin burrat nga ty se mos i meri ato i që të nga cmonde ti meri edhe fap vizin. Edhe isha e vetmja femër që kam përdor vizin. Po, e vetmja femër që në të ko. Edhe të qëlloj ty. E vetmja Vinciere. Faleminderit, kalojmë tek numri 3. Sadriu, që sot ka ditë lindjen. Ti e themë, duket? Cili është identiteti ti? Më thonë nga trova me Vinciere, në që i bje tjetë merët me enigmatik. Ose... Sadri, merresh me enigmatik? Po. Po! Atëre shojmë foton e Sadriut. Ja, kur Sadriu pran laptopit, pran kompjuterit të ti dhe merret me enigmatik. Atëre numri 4. Furbuke. Furbuke. Petrit, ju keni një furbuke apo jo? Jo. Ah, jo. Administrator i ti? Administrator i në një market. Po? Po. Po. Shojmë foton e ti. Dhe të gjithë ata që janë në zonën e Brylit,
pran brylit e din që familia Pano është edhe emri furrës bukës Pano. Ka një furrë buke me bukën më të mirë të Tiranës. Ja, ja Martini, në furrën e ti të bukës. E imaginoje? Jo. Jo. Familia Pano ka furrën e bukës që është atje. Pra ne sa herë që kalojmë kur shkojmë për në shtëpi, vetëm gjatë rrugës tak, përpara semaforit, gjithmonë ndalojmë dhe blejmë bukën tek Martini. Ndaloj dhe unë ta marr një bukë tash ose sa më kushtoj. Të kushtoj 1100 euro, po të shoj edhe 1200 që fitove do ishte në 3300. Po. Mirë. Martin, prej sa vitesh e keni atë furrë buke? Paka shumë 10 vite deri tani. 10 vite. Po. Atëherë, me qënë se i zbuluam të gjitha identitetet dhe jemi tek Martini, pa që mirë sa është buka e Martinit, pa që bukur është edhe kënga e ti. Ka ardhur momenti që të dëgjojmë këngën Një si ti nga Martin Pano. Do t'i gjuaj a djelit me gurë. Ah, më doje si kur, se besoja se ti të më ngrije një mur. Ah, se të mitë së mur. Ban, kjo zemë mban, temi a mirë, por s'jam. Ku ta gjej tani Një si ti, një si ti, një si ti. Ban, kjo zemë ban, dhe pja mirë për s'jam. Ku ta gjej tani Një si ti, një si ti, një si ti. Se të dua. Shumë të mirë.
Faleminderit për. Faleminderit Martin, kthehet Martini në vendin e tij dhe ne do të bëhemi gati për të pritur të afërmin misterioz. Lansësh. Ra në gratskën tënde, shfrytëzove aftësinë tënde policore, të bësh të flasësh personazhin që nuk është më misterioz. Sidoqoftë, që nga ky moment ju nuk flisni më. Mund të buzëqeshni pak, po jo shumë, se nuk lejohet. Atëherë, ti shohim të gjithë panjorit një nga një. Atëherë, fillojmë me ngjashmërinë me të panjorin numër 1. Është djali Lilianas? Jo. Jo. Vazhdojmë me numrin 2. Është vllai i Lirit. Lirit, kur vjen në fillim si vllai i Lirit, më shumëllëu. Ashtu do duk si vllai i Lirit, po? Mendon që ngjajmë? Fakt, vetëm syt kanë se fytyrën e ka një formë tjetër. Po, e ka më trumullakosur. Djali është më i Lirit më i prerë në fytyrë. Po mos ka ngjarë nga nëna. Po, nga babaja. Hajde gjeje. Vazhdojmë me numrin 3. Është djali i Sadriut. Në pjesa syve, jasem pak. Buzët jo. Fytyrën e kanë trëmbulla kosët aty. Se di, mosha djalit mund tjetë në moshë që mund kënë fëmijët e Sadriu. Vazhdoj me numërin 4. Vazhdoj me tjetër. Djali Petritit? Jo. Jo. Vazhdoj me numërin 5. Djali Athinas? Athinaja? Jo, nuk është djali Athinas. Jo, vazhdoj. Martini. Jo, nuk është vllai Martini. Nuk është vllai Martini. Vazdojmë me Angela. Vllai Angelas. Po këtu bëhet pak e turbulluar situata se me gjinit të ndryshme. Po jo, nuk është se kanë një ngjashmëri, nuk shëmbëllojnë një ngjashmëri në fytyrë. Jo. Dhe Estela. Tani, jo. Jo, a pra. Jo, nuk e di është apo së zhlaj, po ndalove kaj shumë sa nuk e di kë po shikoje, mirë. Atëhere, skert, ku je më shumë? Ke vlaj apo ke djali? Nëse është djali, djali kujt, dhe nëse është vlaj, vlaj kujt? Jam midis vlaj të konkurentit nëmër 2 po? Dhe djali të konkurentit nëmër 3. Po, po mentalisht. Atëhere, në qofë se ti, që ke 1200 euro, do të më thuash është djali i ose vllai i dhe thua më një herë ti shkon në 2400 euro ose përndryshe qëndron në 1200 euro dhe unë të jap emrin e djalit, moshën e tij dhe përkatësinë e afërsisë me dikën nga të panjori ta. Po, do të më thonë është vllai apo eksakt djali apo është djali. Dhe qëndron në 1200 euro. Dhe sigurisht, nëse është vllai automatikisht përjashtojnë 4 të panjohur, nëse është djali, përjashtojnë gjithashtu 4 të panjohur, sepse janë 4 në moshë që mund të kenë vlla dhe 4 në moshë që mund të kenë djali. Do të gjesh me një herë dhe të shkosh në 2400 euro, apo do të qëndrosh në 1200 euro po, dhe unë të them gratë në afërsis. Duke të ndu se fakti që mund të përjashtojnë gjysma dhe pëndaj. Po, të ndu se është edhe 2400 euro. Po, pa tjene. Skerdi, oficeri policisë gjyqësore në Elbasan, nuk kemi patur në njerë një konkurent, ardhur nga radhët e policisë. E apo? Plus, bret edhe një vajzë, kështu që... është vendimi i ti. Atëherë, dy vajzat nuk është. I Martinit, nuk është dhe Martinit. Konkurenti nr. 4, nuk më shëmbëllen fare. As pesa.
pjesë në gjykimin tim, un kam 3 konkurrent dhe nga ato 3, 2 i përngjaset djali dhe vetëm njëri i përngjaset vëllai. Do të thënë nëse un qëndroj tek 1200 euro mund të bëhet më lehtë. Por Sëri, them ta provoj. Them ta provoj se. Çfarë të provosh? A provojmë ta gjejmë ta qellojmë kokë? Ta qellosh në kokë. Po. Mendoj se nuk ka ardhur vetëm zotria nga Tetova, prandaj. Ti mendon që zotria nga Tetova ka marrë dhe djalin me vete? Po. Po e shenë ndërkohë dhe në ekran, po e shenë në jafër. Mund të shohë dhe njërë me njëshin? Pa tjetër, shohim dhe në gjashmërin me numërin një. Publiku të jep një sugjerim. Kërkoti kthesh në profil. Do dohet të shihje edhe në profil? Po, pa tjetër. Okej. Okay. Atere, cilat numra më thuaj? Njëshin, dyshin, treshin. Njëshin, dyshin, treshin, ju lutem mund të ktheni në profil së bashku me të afërmin misterios. Shohim gjashmërin me numrin 1. Jo. Kurse jo. Kurse ka diçka tjetër që mund të ma përforcon. Shikojmë profilin e numrit 2. Shikojmë mirë buzët, mjekrën, hundën, veshët. Njërë është brunë, tjetëri është bjonë. Shikojmë numrin 3. Duke pas që në fillim i dene treshit, të ndoj prap të afrojmë të treshit dhe ku e shohë profil. Forma e veshve, koka? Forma e veshve ka... Treshin, që ose do kishte mjekër zotria, do të kishte njëtin strukturë në ofle me tani mjekërë nuk e ajë që mdojtë ne. Jo, mjekërë po dhe... Mirë, dakord. Mund të ktheheni përballë. Atëre. Atëre provojmë. Do provosh, o 2400 ose 0. Po. Mos më shiko mua. Unë dua sigurisht që vajza jote të ketë një dhuratë të madhe, pa diskutim. Si do ta ketë emrin goca? Pa akoma të po mendojmë. A të po mendon? Në mund tjetë një në gjërat më të vështira që kam hasë njetë, të e tani. Emri vajzës? Tre? Nuk përgjim. Mund të ketë tre, jo. Jo, jo. Për atë sa mujtë më gëli vincin meni, po. Nuk e di, ideja është dhe në qofë se unë zjetë që ti përgjismoj, ose që të qëndroj aty ku jam, jam e sigur që treshtë do qëndroj të ato alternativa, që mu prapë do... Ti prapë të treshin do jesh. Që i thua më mirë, por rizikoj për treshin, dhe po të dali pasaj që është vllai ndo njërit, s'kanë, apo jo? Qërë me ndonë publiku? Stata nuk është një, po... Po mirë, treshin, publik... Treshi. Po edhe unë kam qenë publik nga ekrani. Po. Edhe tani u bëra konkurrent. Shpeshher e ke gjetur? Po. Shpeshher nuk e ke gjetur? Ekrani e kemi më kollaj se të. Atëre, do shkosh për 2400 euro. Po. Do shkosh me numrin 3. Po, me numrin 3. E konfirmon përfundimisht? Po. Atëhere, djali quhet Jasin, është 31 vjeç dhe është djali një prit panjorëve tanë. Që do të thotë nuk është djali i numrit 8 e cila largohet dhe ne përshëndesim. Faleminderit. Nuk është djali as i numrit 7 e përshëndesim. Ëmbëlsirën tonë. Nuk është djali i numrit 2, të cilin e përshëndesim. Nuk mund tjetë as djali i Martinit. Martin, faleminderit, miru papshim. Tani fillon dhe bëhet pak. Po.
nuk është djali i numrit 4, të cilin e përshëndesim. Ti the që është djali numrit 3, por nuk është djali numrit 1, Lilianës që e përshëndesim. Lilianën kësha frikë. Kështë frikë Liliana. Liliana se më goditi që ke pjesa Vincit. Më doli nga para shikimet. Kam betur numri 3 dhe numri 5. Si do që të vende puna do zita 3. Edhe në qëpëse do kësha vendosë të qëndroja dhe të më thonit ju që është djali dikujt, numrin 5 nuk do të amerja farën konsiderat për ta zjedhur. Pse? Nuk, po nuk më shëmbëllen. Nuk më shëmbëllen. Base djali mund të këtë pasur. Ja, kur të lindi vajza jote, do të ashojt. Afrohet numri 3 dhe numri 5 pran djalit të tyre. Ja, ku janë të tre. Tani që ishe. Pa më thuaj pak. Si që uzët. Si që është zonja? Duhet të mbash më. Tashmë nuk të regojtë mas që, dhe pse lo e kam baruar. Por, për shëmbu, buzët e kujtë kam më shumë, të numrit 3 apo të numrit 5? Treshtë. Të treshtë? Treshtë, forma e ftyrës, pak e rumbla kosur, nga nofla e poshtë. Po edhe zonja me numrin 5? Ja. Mi mund t'ket një gjarë bëbajtë dhe unë bërë atë analizën, më të li poshtë. Unë mendoj që është treshë. Ti mendoj që është treshë. 2400 euro. Jasin. Vërtet ke ardhur sot me baban dhe 62 vjetorin e ti keni ardhur që ta festoni sot në Tiran dhe ne jemi kaq të nderuar apo do t'i japim disa nga ëmbëlsirat sepse në fakt ti je djali numrit 5. Do të në thuash cila është e vërteta juaj sot. A lejo të ja uroj babaj të imë ditë lindjen 62 vjetorin sot. 2400 euro! 2400 euro! I urojmë Sadriu ditë lindjen 62 vjetorin sot. Shojmë foton e tyre babë birë. Ja ku janë të dy, babë birë, ja ku e këtë pamjekët. O, prapë, ja janë të pamjekët, pamjekët. Ja, kush dhe numri telefonit që ju tjeni pjesëmarës, qoftë si konkurent, ashtu dhe si të panjori tanë, e jani të demonstroni identitetet tuaja, bizneset tuaja, ne ju presim, ishte të panjorit për sot. Ishte dhe djela shqiptare për sot, miru pafshim të djelen e ardhshme.